رسول الله حبيب الله، رسول الله حبيب الله، رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله عز وجل شم pasi që kemi filluar në pushimet pas mësimit dhe pas studimeve, atëherë si duhet ta kalojmë pushimin veror. Lëzër të ndërshëm, ja pra shkollat i kanë mshel dyrtë dhe është mshel një fletë prej fletave të arsimit, vin ditët e pushimit, pasi nxënësat dhe studentët kanë shku në mëngjes dhe janë kthie në drek apo në mbrëmje, pas lodhjes të madhe që e kanë ba disa muaj me radhë, ja pa po del rezultati të dysat e dikush tjetër po presin, pe shohim se rezultati shumë pak janë ato të cilët kanë dalë shkëlqyshëm apo kanë dalë shumë mirë. Allazër të ndërshëm, kjo është që na dëshmon koha dhe realiteti se shumë pak janë ato të shkëlqyshmit apo ato të cilët kujdesen për studimin, për mësim që të dalën të suksesshëm. Lëzër të ndërshëm, ne kur të flasna se si duhet të kalojmë pushimin veror apo këto muaj që kanë pushim nxënësat dhe studentat, atëherë ne jena të folë për kohën, jena të folë për jetën, për shkak se koha është një pjesë e jetës tënde. Nëse e shfrytëzon kohën, e ke shfrytëzuar jetën tënde. Nëse ke humbur kohën, e ke humbur jetën tënde. Vëllezër të ndërshëm, koha ka pesh. Allahu subhanahu wa ta'ala e ka cek në Kur'an, Allahu ka bobe në Kur'an. Allahu subhanahu wa ta'ala thot wal asr, për kohën bën be Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu thot në Kur'an wal fajr, betohet për muzgun e mëngjesit. Allahu subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an wad duha, betohet për shkëlqimin e paradites. Allahu subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an shemsi wa duhaha, për djelin dhe dritën që shkëlqen. Allahu subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an wal lejli idha yaghsha, për në Allahu be për natën që mbulohet me tërsin, me ersi. Lazër të ndërsham, do të thotë këto janë vetëm disa ajete që Allahu subhanahu wa ta'ala ka bobe në kohën. Do të thotë ka një peshë të madhe nëse din me shfrytzu, ke fitu dhe të jesh prej fitimtarve. Nëse nuk din me shfrytzu, atëherë dhe të jesh prej të humburve, dhe dytën e kiametit do t'i bjesh pishman për shkak se kohën ti nuk e ke shfrytzu ashtu siç ka porosit Allahu subhanahu wa ta'ala. Njeri Allah së të ndërshëm, nuk do të thotë se mbaroj viti shkollor, nuk do të thotë se tash keme ma 20 dit apo 30 dit apo 15 dit pushim,
Ti ta qësh kohën tande në humbje, ta qësh kohën tande në televizor, ta qësh kohën tande duke shëtit në për qendra trektare, duke hidhru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah thot në Kur'an, fa idha faraghta fansab, wa ila rabbika farghab. Nëse ti e mbaron një pun, atër qohë dhe vazhdo punën tjetër, dhe kthehu drejt zotit tanë, drejt kryusit tanë, adhuroj Allah subhanahu wa ta'ala. I bënke thiri thot në këtë komentin e këti ajetit, nëse ti imbaron punët tuja të dunjans dhe i len anash, nuk do të thot kur thojna punët të dunjans, ta lësh farzin, ti jafsh për parësi punës, ja, për imbaron çështjet obligimet tuja që i ke, ndaj familjes tënde, ndaj vetës tënde, atër ktheju drejt Allahut subhanahu wa ta'ala, me adhurim, me nafile, me adhurim të lloj llojshëm, që ta knaqësh Allahun subhanahu wa ta'ala. Lazer të ndërshëm, Ibn Qayyimi rahimahullah, në përshkruan 12 mujt, në përshkruan në vitin, dhe thotë, viti është sikur një pemë, 12 mujt janë sikur një drunë, kurse thotë gjethët e degat e saj, janë mujt e saj, mujt e saj, kurse fritët e saj, janë vepra tuja. Nëse ti vën vepra të mira, atëre friti ka me dol i mirë. Nëse ti bën gjunahe dhe mëkate, janë ato të cilët ti ke dhon një frit të idhët dhe nuk është i mirë. Do të thotë friti është frimarje tuja që jetë i bëhe tash në këto momente, gjatë kohës tënde, gjatë jetës tënde, se njeriu i cili nuk e shfrytëzon kohën e vetë, nuk i shfrytëzon këto muaj që ke pushim, nuk i shfrytëzon në adhurim të Allahut, të ridje thosh që jam shkollë, së mësoj Kur'an, të ridje thosh që së në mësoj një hadith se kam provim, të ridje thosh që së ndalë në më namazin e sabajt se duhet me shku atje me mësu, tash je i lirë, tash ke ko për ledzim të Kur'anit, tash ke ko për të mësu hadithe, tash ke ko për të prezentu ligjerata, tash ke ko për të adhuru Allahun subhanahu wa ta'ala. Se njeriu që nuk e shfrytëzon kohën e vet, në dy vende i bie pishmanit. Në dy vende i bie pishmani pse se ka shfrytëzuar kohën e vet. E para është kur ti vjen melekul maut me ja marr shpirtin. Kur ti vjen melekul maut me ja marr shpirtin, i bie pishmani për shkak pse nuk e ka shfrytëzuar kohën e vet. Këtë Allah të ndershëm në tregon Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an dhe thotë, fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum min as-salihin. Dhe thotë, o Zot jam, ah sikurse të më ipshe edhe pak afat, edhe pak jo shumë, që të bëna unë prej atyre sadaka dhënësve, që të jap sadaka dhe të bëhëm prej të mirëve, të bëj vepra të mira, do të thot ki person, kur e shem melekul maut që vjen me amor shpirtin, i kujton momentet dhe qastjet ku i ka hargju në haram, dhe nuk e ka shfrytzu në adhurim të Allahut, kërko dhët vetëm pak, një afat të shkurt, vallahi dhe t'jap sadaka, vallahi dhe t'boj vepra të mira, vallahi dhe t'sil në mirë, vallahi dhe t'lezoj Kur'an, vallahi dhe të shkoj në gjami, vallahi dhe t'a fali namazin. Nuk ka. Baron, ti don t'i jesh për të mirëve, por mbaron afatijat, dhe qasti i dit që personi i bje pishmanit është Allah zër të ndërshëm në ditën e kiametit. Kur dale para Allahut subhanahu wa ta'ala, kur ta shoj zjarrin e xhehenemit, kur ti kujton veprat e tij, kur ti kujton se sa mëkate ja ka bë Allahut subhanahu wa ta'ala, atëherë do të gërkoje që të kthehet në dunjo. Allahu subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an, "Walau tara idh wuqifu 'alan nari" فَقَالُوا يَا لَيْتَنَا نُرَدُّ وَلَا نُكَذِّبَ بِآيَاتِ رَبِّنَا وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. Kur si kurse ti shofsh, kur do të ndalën para zjarmit, ta shonë zjarmin e gjahnemit, që është ndezë prej atë dit kur e ka kriju Allahu subhanahu wa ta'ala, të risa është ndruen gjira e flakës
prindezjes të hershme është bo e zez. Kur dhe të dalën para zjarmit, kur të shohën zjarmin, dhe të a, si kurse të kthehimi edhe njëherë në dunja, nuk do t'i mohojmë ajetet e Allahut, nuk do t'i mohojmë argumentet e krijuesit ton, o Zoti jon, a, si kurse të kthehna edhe njëherë, do të ishim prej besimtarve, por afati kam baru o vlezër të ndershëm. Kjo është prej mirësis të Allahut subhanahu wa ta'ala, prej urësis të Allahut subhanahu wa ta'ala, prej mëshirës të Allahut subhanahu wa ta'ala, që Allahu i ka kriju Allah zërë të ndërshëm mujt, i ka kriju e ditët, i ka kriju netët, që net të shfrytëzojmë këto në adhurim të Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe ja pra pushimet kanë ardhë, tash, si cilë i mendon dhe thot, ku të shkoj në pushim? A talon tash, apo kur vjen Ramazani me një, njeri kur të të musafir ban me hangër me pi, Ramazanin. E ban plan që të shkon pushim dikund me njët me hangër Ramazanin. Se uthtar, Allah ja ke letu uthtarit të gjatë uthës taj Ramazanin. A mën kje ban plan pushimin dhe taj Ramazanin. Ka donë me bashtruë o ishkret. Donë me mbashtruë kryosin e tokës dhe qjelit. Këto pushimet të lezër të ndërshëm. A thu janë begati për ne? A thu janë dëshkim? Këto pushime që na kanë arë, a thu janë pozitive për ne apo negative? E shfrytëzojmë pozitivisht apo negativisht? Këto pushime Allah së të ndërshëm që na kanë arë, a janë që të dëshmojnë për ne dhe ditën e kiametit që kinë nabo vepra të mira? Apo të tjenë që të dëshmojnë që ne gjatë këtyre dytëve dhe netëve e kemi hidhru Allahun subhanahu wa ta'ala, lëzër të ndërshëm. Këto pushime nuk janë o lëzër të ndërshëm që ne të hidhrojmë Allahun subhanahu wa ta'ala. Këto kohë nuk janë që ne të bëjmë makat Allahun subhanahu wa ta'ala. Këto kohë nuk janë që ne të dalna dhe të shëtit na me kere të rnatën. Këto pushime nuk janë që të dalna në përtretuare dhe të shikojmë helbet mëzdel në isen. Këto kohën les të ndërshëm nuk kanë ardhë që ne të rnatën të këshirë në televizar. Se tash elhamdulillah, s'kemi mësim, natën luj letra, rinë Facebook, flenjen pasi që nije, elhamdulillah, një hosh në Kairo në thojke, jetë të thonë elhamdulillah, për dalalet, për në humbje, do të thot ti këto muj, nëse nuk lexon, nëse nuk mëson, nëse nuk i përsërit ato që i ke mësu, ty do të thot jenë në minus, jenë në minus, se këtë kalu ditët dhe netët pas të dijim, e ty thot për falemëndronë Allahum për dalalet, elhamdulillah, më pushim, s'pa lexojmë, s'pa mësojmë, për që për do në krejt për kontrole, as baba dhe ta, ajtë se u kanë mitë 11 mujtë të mësu djali, as jashe njënshët sa i ka rëndit të akutan. Nuk jashe sjelin që ka. Sa prej prindve kanë shku dhe janë kujdes në mledhjet prindore për fëmijët e tyre? Sa prej prindve shkojnë dhe kujdesën për fëmijët e tyre? Lëzër të ndesh, as musibet dhe fatkeci, do të thë që as prindrit nuk kujdesën për evlat e tyre. Para dysa muje, mledhje prindore prezentoj vetë personalisht dhe pësho prej kretë nëzansave, vetëm tre, një print, edhe dy gjisha ka 70 vjetë. Dy baplaka ka 70 vjetë. Edhe une, vetëm tre persona, në mledhje prindore, do të thotë shka do të në të banë fëmija. A shkon vjetë, a kretë një ishe i ka, a del me bo amoralitet, a del me bo zina, a del me vjetë, nuk ka dertë, nuk e di për evladin e vetë. Lëzër të ndërshëm, pasi që jetojmë në qiellin e Allahut, jetojmë mbi tokën e Allahut, marim dhe ajrin prej Allahut që na ka dhënë pa kompenzim, atëherë nuk na takon që ne ta hidhrojmë Allahun subhanahu wa ta'ala, për këto ditë dhe këto natë dhe këto muj, që të shfrytëzojmë në adhurimin Allahun subhanahu wa ta'ala. Lëzër të ndërshëm, lusëm Allahun që Allahut na bëjë prej tyre, që të shfrytëzojmë kohën sa më shumë në adhurim të Allahun subhanahu wa ta'ala, të shfrytëzojmë kohën në studim Allahut të ndërshëm, se Allahu subhanahu wa ta'ala thotë, nuk janë të barabartë
ato që din dhe ato që nuk din. Allahu subhanahu wa taala të diturit thot i ka ngrit Allah një shkallë më lart se tjerët. Lusëm Allah subhanahu wa taala që Allah të na bën prej tyre që e shfrytëzojmë kohën në adhurim të Allah subhanahu wa taala. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله عز وجل ndarshëm në fund të atcekën në ngjarje një person i cili e hidhroi Allahun subhanahu wa taala i boni makat Allahut subhanahu wa taala po Allahu ka mëshirën e madhe Allahu ka mëshirën dhe rahmetin e xhan dhe Allahu subhanahu wa taala edhe pse njerëzit i bojnë makat e hidhrojnë Allahu i mëshiron dhe i jep afat derisa ai është të arsyeshme Allahu subhanahu wa taala ka përmend ibn Qudame në librin e tij At-Tawabin nga Yusuf ibn al-Husaini thotë isha një dit i shëqruar me dhanunin, dhanun el Mosriju, thot ishim ullët në një rek, por ajo rek nuk ishte e thell, ishte do thot shumë e cekët me uj, dhe para ati në buzën e kësaj rekës, tha ishtë një akrep i madhë, dhe pe shikojmë akrepin i quditëshëm, tha paprit dolmë prej këti ujit një bretkocë, dolë bretkocë, tha u parku, si taksi, tha dhe hipi akrepin shpinën e bretkocës. Tha hini në rek, notoj tha bretkoca, dol anën tjetër. Tha më tha dhanuni, tha eja, ta përcjellmi se këtu ka diçka, nuk është e mundshme akrepi të presë në buzë të ujit, a kurse të dal bretkoca dhe të parkohet, të hipi akrepi shpinë dhe të të kaloje si anio nën tjetër, ka diçka, tha e përcjellëm bashkë me dhanunin dhe ku përshkojmë tha akrepi e gjetëm një person i cili ishtë i shtrim, ishtë në gjom, ishkon pian, ishtë bodra, nuk e dike vetën e vetë ku e ka, tha përshkon akrepi dhe përshohëm një gjarpën, i karë për kamën të vetë, në këthizën e vetë, kam brinë gjoksin e vetë, tha e gërkoj këtë gjarpëni, ku e ka veshën ki pianica, ki që o dehë dhe ka ra në gjomë, tha e sulmoj akrepi gjarpënin, e sulmoj, e miti, ërdzaj, tha dhe pasi që e miti u vërtëtu që gjarpënin baroj, tha u parku bretkoca, hipi akrepi, e kaloj ujin dhe shkojt atje. Pastaj i tha dhanuni e lëvizi atë djaloshin dhe i tha o filan, o filan, që, kur u që tha, ha, kush jeti, qka pëndodh, pse pëm zjan, tha, a peshe ket, tha, qka, a peshe ket gjarpnin, tha, po, a peshe prej qka të ka shputu Allahu subhana wa ta'ala, Allahu e ka që bretkocën dhe akrepin, akrepi e ka mbi gjarpnin, se ketë të fut në veshin tanë. Unë dalë gjaloshi i cili ishtë më katar, i dehur, tha ja rap, o Allah im, o i dashuri im, kur ti për një më katar, ke që një mrekulli të më shpëton si gjunaqar, qish është më shira jote, qish është bucia jote, në atë të cili të adhuron ti ja rap, kur mua më këshputu, kur mua prej këti rëzikit më këndzer, atëher atë që adhuron Allahun, ja rab, unë pëndohëm të ti, dhe drejtohët gjatë rrugës ki person, i thot dhanuni, ku përshkon o djalash, sa përshkoj drejt Allahut, përshkoj në gjamiën Allahut, dhe për adhuroj Allahun, dhe pëndohët Allahu subhanahu wa ta'ala, sa prej nesh o lezër të ndërshëm, e kimi hidhru Allahun, sa prej nesh kemi pa rreziqe, dhe na ka shputu Allahu, sa herë kimi bëndeshje, kemi dolë shëndosh e mirë, sa herë kemi konë të ipkut gjishtat tonë në punë, kemi kalu shëndosh e mirë, sa herë ne kina konë ti qarru si tonë, kemi kalu shpesh e mirë, sa herë kena konë të ukallë shpia tona dhe kemi kalu e me pak damë. Lezër, kjo është që mëshirë Allahut është e gjanë, Allahut të lenë të jebë disa mrekulli, disa argumente që ti të kthehesh të Allahu të kryu si jatë që të adhurojsh Zotin tënë. Lezër të ndërshëm,
Për këtë arsye ne duhet ta falenderojmë Allahun për këtë begati që na ka dhënë, këtë pushim që na ka ardhur, që ne t'i kalojmë ditët dhe netët në adhurim të Allahut subhanahu wa taala. Por nuk ka mundësi njeri t'i shfrytëzon ditët dhe netët në adhurim të Allahut nëse nuk i ka dy gjëra. Nëse nuk i ka këto dy gjëra, s'ka mundësi t'i shfrytëzon natët dhe ditët. E para është, Allahu të ndershëm, duhet me ditë vlerën e kohës. Nëse e din vlerën e kohës, se sa peshon koha, atëherë ti do dish ta shfrytëzosh kohën, për shkak se fondi i jetës tënde është koha. Nëse shfrytëzon, ke fituar. Se shfrytëzon, ke humb. E dyta është që duhet ne tash që ta planifikojmë, të bëjmë një plan, një program se çka do të bëjmë këto 3 muaj. Nëse fëmijët janë të vegjël, baba e merr lapsin, shkruan me babën prej këtë datë kemi shkuar në xhami me mësu Kur'an. Ti unën këtë datë, ka ligjërata, këtë ditë, delë, shtunë, të martë, të gjumëm, pasabajt, ka, do të prezentoj. Për në këtë satë, do t'i vizitoj shokët e mi. Për këtë satë, farefisin tim. Këtë satë, ka me punu privat, me bona i pare, me indimu babi tim. Dhe kështu më rath, do thot me ba plan program, se ku do t'i qojsh, do thot kohën tënde, apo do të mësoj një kurs të kompjuterit, apo një kurs të anglisht, apo, do të kryesorja, në kokë të kësaj të jetë dini Allah subhanahu wa ta'ala. Për këtë Allah së ndërshëm, lusëm Allahun që Allah të nabaj për e tyre, që të shfrytëzojmë këtë kohë dhe këto minute. Lusë Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të nabaj për e tyre, si selefët të cilët e shfrytëzojshin kohën e tyre, edhe në banjo kur hishin ato mu pastru mu lajt, i thëke djalit vetë, ledzo ma librin, se sëm po ledzojnë banjo, a ju pastrofke, djalit vetë i ledzojke liber që të shfrytëzoj kohën. Inshallah dhe ne bona prej tyre. Lusë Allah subhanahu wa ta'ala që Allah me gjennet të lëfirdos, që është problem. Wa aqimu salat. Allahu